Gjojt i ashkon qjell të malit, mungeses tjarit në tokën ka zbrit. Matroshit i ashkon mungesa, jam blodha troshat i aqita nësit. Nisa me sit nësit zemrës, ashkon për një temin ma shuk. Mira poshtë rjetës dy një lako, me u tret në hapsin e me u shduk. Nisa me sit në kita ashkon tem, veç hakikati për me i metë. Që me ju bo halal temit jash, për sot e njemi e një jet. E sita me hez, kitha shkon tem, për me ju bo laik, ati i konako. Kun sit mran troshat e malit, u qkyr jeta me dveq kasnako. Në shtat konaqe lypa sit për malin, kret ma hlukt me hyzn me olen syt, malin e temit jarë në kitë dynja, s'pas ka dorë që mund me sitë.